O, Dullo. O, selam aleikum, Enis. Aleikum selam. Shaban. Dullo, qeve. Si shko? O, valla, mirë be që. Ahat, hajde Allah i kom. Amin edhe ti, inshallah. Si je? Çka ma me ku je ube ti? Valla, qeve, Enis. Po? Në xhami, në shpi, ku me shku qërë këmbës? Po del be njeri, mas të ravije një kafe, një sen e pe. Valla, po modi s'pun po, e. O, Enis, më konë puna veç e del me s'kapës, shumë mirë e shko. Po pse be, çfarë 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 gajle ki be du? Po zotin, çfarë çfarë gajle ki? Çka do të mundu? Po Enis be, po. E kena dhënë me motrën, është tash që kenë para 2-3 natëve një iftar të na. Është ato zvete si ki kushtet. Po këshirën e bërën, e dajtën vatën për një një muj me e përcjell. Ej, po helikopter be du. Pa, e dërësoja, si, si, si mas një mujve, si mas 6 mujve, e ka pas me shku, vëlla. Po se na be hazër be Enis. Qysh ba, hiç hiç si një bo hazëra? Po Enis, ta të drejtën e patëm diçka dame. Po nënën si e patëm të smunë të diçka prioritet me bo për atë si. Në si të parë si, patëm me shku. E qysh a nëna është ti? E, ma mirë është me kështu, Po ma mirë. elhamdulillah, shyqyr, shyqyr, shyqyr ajo që janë mirë, këta qerë, bombe, dëlla.